Ky emision mbështetet nga Vala dhe Shell. Lidhja Demokratike e Kosovës është partia më e vjetër në vend, si dhe aktualisht partia më e madhe politike, por ajo çuditërisht është sot jashtë çdo procesi të rëndësishëm politik të Kosovës. Për herë të parë një proces shoqëror, sa dhe i rrezikshëm, por edhe sa i rëndësishëm për shtetit, po luhet në terrenin diplomatik, ndërsa LDK po vështron nga tribunat në Perëndim, sikur plisat ndeshjen e Prishtinës. Jo të gjithë e duan LDK-n brenda procesit, por në anën tjetër të gjithë e dinë se pa të është e pazbatueshme cillado marrëveshje me Serbinë, jo vetëm shkaku i votave në kuvend, por edhe për shkak të historisë, mbretërisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës. LDK ndërkohë qëndron e paqartë dhe e pa strategji rreth dialogut dhe jo vetëm ndaj tij. Është e paqartë edhe rreth zgjedhjeve apo qeverie teknike, ka ambiguitet edhe për taksën. Paraqësia e LDK-s si partia më e madhe shqiptare është e patolerueshme dhe si e tillë edhe e gabueshme dhe e dëmshme, jo vetëm për LDK-n, por edhe për Kosovën. Për shumë kënd, paqartësitë e LDK-s janë produkt i grupimeve të brendshme dhe thyreve të këtyre grupimeve mes tyre. Këto grupime pritet të hyjnë në një proces zgjedhor të brendshëm. LDK si vjet e ka kohën për të zgjedhur kryetarin, degët, kryesitë dhe gjithë anëtarët e tjerë të rëndësishëm të partisë. Sot në Blic intervju është Mustafa, kryetari i LDK-s, akademiku Mustafa. Mustafa kjo është një ndër paraqitjet e radha publike të zotit Mustafa dhe ne e falenderojmë për pjesëmarrjen e tij. Ju ftojmë të na ndiqni pas një bloku të shkurtër të marketingut. Performanca dhe efikasiteti ynë më i lartë, sepse ka shumë rëndësi me çka e mbush ndjenjen. Shell V-Power. Njoftim. Konsumator të nderuar, nga data 14 shkurt në adresar 377 duhet të zëvendësohet me 383. Kujdes, thirrjet e drejtuara me plus 377 nuk do të jenë më të mundura. Andaj luten konsumatorët që të ndërrojnë mënyrën se si e formojnë numrin kur duan të komunikojnë nëpërmjet operatorit Vala. Zoti Mustafa, faleminderit që jeni pjesë e Blic intervju. Faleminderit për ftesën. Meqense jemi njerëz nuk mund ta shmang pyetjen e parë dhe ne sigurisht edhe gjithë opinioni publik dëshiron të di përshëndetin tuaj dhe shpreson të jeni mirë. Si po ndiheni momentalisht me shëndet? Faleminderit për interesimin. Po unë kam pas vërtet probleme shëndetësore për një periudhë mjaft gjatë, po mbushën një vit. Kam qenë gjendje mjaft rënë shëndetësore. Ishte një sindrom kështu i që unë se kam njohur përpara, por u ballafaqova pastaj me te, kam ka përcjell kështu atë fazën mund të them më të rëndë dhe sfidën më të rëndë. Tani jam akoma në proces në rehabilitimit ose të rekuperimit, po jam në një proces në cilin ndihem mirë, do të punojmë edhe me fizioterapeut edhe me përkujdesje të mjekëve. Jam mjaft i disiplinuar sa i përket respektimit të rregullave edhe të nevojës ushtrimeve kështu të rregullta. Dhe kam shpresë që e ka përcjell. Tash për kohën s'mund të flas, por po shoh që po ka përcjell, do të thotë me sukses. Është një çështje në vërtet një sfidë të cilën njeriu do ta kalojë. Në procesin e punës, a keni mujt më ambientu? Po tani pengesa bën sepse nuk jam në gjendje që të lëviz lirshëm siç kam lëviz përpara, themi të dal veç mas në terren të kontaktoj me antarësinë, me strukturat e LDK-s, të dal në zyrë për shkak të edhe të shkallëve dhe të problemeve akoma që të përballimit tyre, sepse duhet që muskulatura të rikthehet në tërsinë e saj. Do të thonë probleme mirë, po themi kom praktikuar që edhe në shtëpi të bëj disa takime të domosdoshme dhe me strukturat e LDK-s dhe me njerëz nga kryesia, me kryetarët, kanë ardhur mjaft shumë edhe
përfaqësues të jashtëm diplomatik që të diskutojmë lidhur me qëndrimet e LDK-s, lidhur me gjendjen cilën ne jemi tani, kom pas vizita nga gjithë përfaqësues të shtetëror pasi që jam kthyer dhe kanë treguar interesimin e tyre, kështu që unë falenderoj themi për këtë pjesën njerëzore që e kanë shprehë dhe kanë treguar njerëzit themi ndaj me në këtë periudhë. Zoti Mustafa, duke ju falenderuar dhe duke ju uruar një rimëkëmbje të shpejtë, kështu kthim në gjendje të plot të aktivitetit, me lejen tuaj do të kisha vazhdu këtë intervistë me çështjet që po preokupojnë këtë Kosovën, me çështjet aktuale, me zhvillimet aktuale politike në vend. Do kisha nisur nga këto vlimet e javëve të fundit. Nuk duket se ka një raport të mirë brenda koalicionit qeveritar, pikat e thyese po dihen, tash është kjo taksa. Por para se të dalim te pjesa e diskutimit rreth taksës dhe thyreve të koalicionit, tashmë është duke qarkulluar dhe duket se po e marrë një trajt serioze një ide për një qeveri teknike. Shumë kush thotë që LDK ka qenë në një farë forme propozuesja e kësaj qeverie teknike. Disa deputetë të LDK-së dëgjohen duke përmendur mbrëm për ta zënë ose ditëve të kaluara, dëgjohen duke përmendur një gatishmëri të LDK-së për të bërë pjesë në qeverie teknike. Në çfarë qeverie teknike do të angazhohej LDK dhe me cilat kushte? Tani unë vetëm e kam për obligim të prezentoj qëndrimet e LDK-së përket kësaj. Ne jemi shprehur, dhe atë jo individualisht, por jemi shprehur përmes Këshillit Përgjithshëm edhe kryesisë LDK-s, se kjo qeveri tani ekzistues dhe ky koalicion nuk ka legitimitet politik për të zhvilluar dialog. Sepse kemi vlerësuar që është koalicion i pakicës, do të nuk e përfaqëson shumicën në kuvend, edhe kur ishte lista serbe, do të ishte një shumicë, kështu shume e shkrift dhe jo qëndrueshme, pas daljes saj themi hynë Partia Social-Demokrate, jo në qeveri, por do të e bërë një përkrahje, apo i shpreh përkrahje dhe përkrahje koalicionet qeverisës për temat që janë shumë të rëndësishme, për buxhetin dhe temat e tjera. Mirë, po edhe me të do të nuk kemi një shumicë parlamentare cila është në gjendje që të zhvilloj dialogu dhe kemi thonë se do të në këtë situatë zgjidhja më e mirë është që të shkohet në zgjedhje, që të fitohet legitimiteti politik edhe qytetar përmes zgjedhjeve, dhe pa marrë parasysh se ku do të jetë LDK-ja pas zgjedhjeve, LDK-ja do të jetë pjesë pastaj e procesit të dialogut, dhe deri atë LDK-ja do të mbetet në opozitë dhe përmes opozitës ne do ta përkrahim dialogun për aq sa themi përkrahim zgjidhjen, sepse nëse një zgjidhje është e mirë për LDK-n, dhe e konsiderojmë se është e mirë për Kosovën, themi ne atë zgjidhje do të mund ta përkrahim, nëse vlerësojmë se jo, nuk e përkrahim. Dhe pas letrës presidentit Trump dhe insistimit Shteteve të Bashkuara të Amerikës që procesi i dialogut shkon më shpejt, ne thamë se nëse nuk jeni të gatshëm që të shkohet në zgjedhje, ashtu siç ne insistojmë, nuk është i gatshëm as PDK që të shkojë në zgjedhje. Po, ne atëherë jo do të pajtoheshim, por do të konsideronim një qeveri gjithë përfshirëse, në cilën asnjëra prej partive politike të cilat janë në kuvend, parlament, do të thotë partive parlamentare, nuk mbetet jashtë. Por ne kemi folur për qeverinë teknike, sepse unë konsideroj se qeveri teknike nuk mund të ketë në Kosovë për zgjidhjen e problemeve të thella politike, sepse dialogu me Serbinë është një problem tani shumë i madh politik. Po flasim për qeverinë gjithë përfshirëse. Që dikush po e quajnë teknike, por ideja është që të futet të krijohet një qeveri e cila do të kishte përsipër dhe mandat për udhëheqje e dialogut. Tash ju pyes, në këtë idenë e LDK-s, si do duhet të duke kjo qeveria gjithë përfshirëse? Po një qeveri e cila i ka të gjitha partitë parlamentare të renditura sipas fuqisë politike që kanë kuvend. Dhe si do të udhëheqej? Sipas në bazë numrit deputetëve që në kuvendin e Republikës Kosovës. Qofse LDK është partia e parë me deputet, atë LDK do të jetë e parë, jo më PDK-ja. Duhet ta ketë edhe kryeministrit? Do ta ketë edhe kryeministrin. Qofse edhe partia e dytë, e cila është me numër deputetëve, partia e tretë me numër deputetëve. Dhe partia e dytë çfarë duhet ta kishte për shembull? Kryetari i kuvendit, vendoset në pyetje këtu edhe kryetari i kuvendit apo vetëm qeveria? Ne nuk e kemi përpunuar këtë në pikpamje të bartësve të
pozitave, por ajo që ne kemi thonë dhe që qëndrojmë fuqishëm mrapa saj, është se ne konsiderojmë që dialogun do të zhvilloj qeveria. Do të jo një grup negociator, ose grupi, themi, si po thonë, ekipi shtetëror, sepse ne s'mund të kemi ekipe shtetërore kur kemi gjitha institucionet e Republikës Kosovës. E kemi kuvendin, e kemi qeverinë, e kemi presidentin, secili prej tyre me kushtetuti ka fushveprimin edhe përgjegjësitë e veta, dhe përgjegjësia e qeverisë është qeveria të zhvillojë negociatat. Negociatat i bën qeveria, i bjen dokumente në kuvend, kuvendi ratifikon, pasi që të ratifikohet, pastaj nënshkruhet nga presidenti. Dhe ne qëndrojmë që do të në çdo rrethon qeveria do të mbartë dialogun. Dhe kryeministri do të jetë ai i cili ka me përfaqësu shtetin e Kosovës në dialog. Ne në asnjë rast nuk ja ndalojmë që të jetë edhe aty presidenti, edhe nuk kemi kundër, por dialogun do ta bëjë qeveria. Dhe kur të vjen kuvend, natyrisht ne do të sigurojmë pastaj 2/3 e votave në kuvend. A ka LDK kryeministrin për, a jeni ju zoti Mustafa realisht kandidati LDK-s për një kryeministër në qeverinë gjithëpërfshirëse? Jo, ne nuk apo e ka mendu partia se kush mund të ishte? Jo, ne nuk kemi mendu për individ, ne kemi mendu për proceset, do të thotë, ne kemi thonë se një proces i tillë do të mund të Po kush është LDK që do të mund të bartë një proces të tillë, sepse nuk është proces i lehtë. Po mund të them se LDK ka mjaft shumë njerëz që bartin këtë proces tash, është jo korrekte që unë të emërtoj njerëzit këtu, por ne jemi partia, do të thotë që kemi përkraje qytetare, jemi partia që tani kemi numrin më të madh të deputetëve, jemi partia që sipas gjitha sondazheve po del me përkraje të mëdha të qytetarëve, do të thotë tash që qëndrojmë në rendin e parë. Dhe jemi partia po ashtu që kemi dalë nga zgjedhjet lokale si parti larg më fuqishme se sa PDK-ja, se sa partitë e tjera politike, prandaj po të mos kishim ne njerëz, atëherë ne s'do të ishim kjo LDK që jemi kështu që njerëz kemi, por do të thotë procesi do të jetë krejt ndrysh. Por unë mendoj që zgjidhja më e mirë, që nuk është kjo zgjidhje optimale, zgjidhja më e mirë për Kosovën është që ne të shkojmë zgjedhje. Ne përmes zgjedhjeve ta masim forcën tonë, ta marrim legitimitetin qytetar për dialogun, ai nuk është një proces i cili zgjat shumë, edhe pastaj ta themelojmë qeverinë ashtu siç dalim nga zgjedhje dhe qeveri ta merr për obligim që të zhvillojë dialogun, por po ashtu që gjatë këtij procesi ne të krijojmë në vërtet të zotohemi të gjithë, edhe LDK-ja, edhe PDK-ja, edhe vetëvendosja, se ne do të jemi proces në vërtet do të jemi pjesë e procesit, dialogut në mënyrë që pastaj të mos kemi vërejtje lidhur me atë, edhe fuqishëm të angazhohemi në këtë proces sepse është në pyetje Kosova. Janë pyetje, themi, çështje të cilat ne zguxojmë t'i lëmë anash pa marrë parasysh a jemi opozita apo jemi pozitë. Do t'ju pyes edhe një herë për këtë qeverinë gjithëpërfshirëse për të dalë pastaj tek këto opsionet e mundshme të tjera nëse sa arrihet kjo. Shihet se është një synim edhe i partnerëve koalicionit, po edhe presidenti Thaçi duke ditur që pa LDK-n është vështirë që të bëhet një marrëveshje me Serbinë, dhe jo vetëm për shkak votave në kuvend, por për faktin se LDK është partia me traditën dhe historinë më të gjatë, dhe do të ishte gati se e pa kuptim që të vendoset kohëri i Kosovës pa LDK në një formë. Por në anën tjetër nuk shihet një disponim që të kemi një zgjerim të qeverisë ta zëm me vetëvendosjen. Ju po thoni se opsioni i LDK-s është një qeveri gjithëpërfshirëse, që parashin parash edhe vetëvendosjen. Do pranonte LDK-ja një qeveri gjithëpërfshirëse ku do ta kishte kryeministrin, po që nuk do të ishte krejtësisht përfshirëse, pra gjysmë gjithëpërfshirëse, pa vetëvendosjen, apo ky është një kusht, ta themi kështu i pathyeshëm, që duhet të jenë të gjithë. Unë do të falenderoj për pyetjen, sepse pyetja është shumë e qartë, është e saktë, dhe unë po të japi përgjigjen e saktë që ne s'do të pranojmë në asnjë rast asnjë lloj qeverie pa qenë gjithë aty brenda. Të shkojmë vetëm zgjedhje. Asnjë qeveri ku një subjekt politik mbetet jashtë, qoftë vetëvendosja ose ndonjë subjekt tjetër. Asnjëri nuk ka arsye në këtë vend të thotë që vetëvendosja nuk duhet të jetë brenda. Ata i kanë votat, e kanë programin e vet politik, i kanë qytetarët që përkrahin atë subjekt politik. Unë tash nuk mund të flas as mirë as keq për ta, edhe s'kam arsye që të flas, sepse
Edhe unë kom pas probleme edhe me Por ju si duket i keni te kalu këto probleme, por shihet një afërsi e LDK-s me... Kemi qare pa te kalu, me gjithë do t'i te kalojmë problemet, sepse kemi në pyetje interesat e vendit mirë, por në asnjë rast zguxojmë të shprehim ose të vëmë kufi përjashtues për një subjekt politik i cili është subjekt parlamentar, i cili ka marrë votat qytetarëve dhe i cili është pjesë e proceseve politike dhe proceseve shtetërore të Kosovës. Prandaj në asnjë rast ne nuk do të pajtohemi që të bëhemi pjesë e një qeverie, as me PDK-n, as me askën, nëse nuk janë gjithë mbrana, në këtë rast po flas për qeveri gjithë përfshirës. Por nëse nesër do të shkojmë zgjedhje, pas zgjedhjeve pastaj ne do të marrim vendim ose para zgjedhjeve si LDK-së si do të shkojmë. A do të shkojmë vetë, në parim si LDK në Këshillin e Përgjithshëm kemi vendosur me shku vetë, dhe çfarë do të bëjmë pasi dalim për procesit zgjedhor. Do kthehemi pak mbrapa dhe të hapim këtë temën e zgjedhjeve. PDK nuk e pat shumë të vështirë në fakt që të jepte votat opozitës për shkarkimin e qeverisë tuaj, për shkarkimin e qeverisë Mustafa, shpërblerjen e kuvendit, pra për mocionin për rënien e kuvendit. Ndërkohë që ndonse ka thyrje të mëdha dhe duket se thyrja më e madhe mes PDK-s dhe partnerit koalicionin, këtë rast AK-s dhe Haradinajt, është me taksën. Por si duket sikur ajo po heziton të bëjë të njëjtën gjë. Pra të jep votat, të jep nënshkrimet, realizimin e mocionit për rrëzimin e qeverisë. Pse po frigohet PDK nga zgjedhjet? Keni një përshtypje për këtë gjë? Do shumë mendoj që gjithë këto subjekte politike ose ky koalicion qeverisës tani ka rënë kurth, sepse ka rënë kurthën e vet. Unë s'dëshiroj tash të kthehem mbrapa dhe të flas se si ata kanë organizuar mocion e mosbesimit, edhe to pas të nënshkruar me marrëveshjen me ne që asnjë ata s'do t'i bëjnë mocion mosbesim, do të kanë rënë, po është punë e tyre, është punë. Jo them se të nuk po e bën tash. Mirë po tash se bëjnë, sepse tani do të dinë që nëse bëjnë, kanë rrezik që t'i humbin zgjedhjet. Për arsye se nuk po dalin mirë me këtë qeveri edhe me këtë qeveri se u tregon se janë shumë dopt, se s'kan strategji të qeverisjes, se po qeverisen dëm të qytetarëve të Republikës Kosovës. Unë këtë nuk ja dëshiroj vendit tim, as nuk do të dëshiroj që edhe ta them, sepse do dëshiroj që gjithmonë të kemi një qeveri e cila çon këtë vend përpara, i kanë rrezikuar marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, i kanë keqësuar marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me partnerët tanë strategjik. Kanë problem se si me bo mocion e mosbesimit, sepse e din që një partner i koalicionit nuk po heq dorë për një kërkesë që ata po e bëjnë për taksën. Ata njëherë deshtën të marrin meritën se ata kanë qenë propozues të tarifës ose taksës për 100%. Kur erdhi letra nga SHBA, pastaj fillon të tërhiqen nga ajo dhe të mos deklarohen në mënyrë eksplicite se e kuj ka qenë ideja dhe kush e ka marrë vendimin. Mirë po i vetmi që po i qëndron tani mrapa këtij vendimi është kryeministri Haradinaj. Në fakt taksa nuk është vu për dialogun. Gjithë të dim atë se taksa është vu për shkak dështimit të qeverisë dhe të koalicionit në antarësimin e Kosovës në Interpol. Jo tha që zoti Haradinaj është i vetmi që po i qëndron taksës, ndërsa la të kuptohet që zoti Veseli ndoshta mori meritat, po tërheqet nga ajo. Ju shihni burnor pozitiv këtë refuzimin e zotit Haradinajt që të heqë taksën dhe të qëndrojë asaj, apo si e komentoni këtë çështje? Jo, unë mendoj që ata që kanë vendosur për taksën, nëse për taksën ka qenë pjesë e vendimit edhe zoti Veseli, edhe tjerët, edhe ministrat e PDK-s në qeverinë aktuale, do të gjithë ata duhet ta marrin përgjegjësinë për vendimin se çfarë për fatin e taksës. S'mundet fati i taksës të mbetet çështje e një vendimi të ngushtë ose të një individi. Edhe s'mund kërkush të hiqet nga kjo, edhe të bëj pastaj apel ose kërkesa tek kryeministri, sepse themi çështja e taksës nuk është vetëm çështje e qeverisë. Është saktë që qeveria ka pru vendimin, por është saktë se vendimi është punë bazë të një pajtueshmërie të një koalicioni qeverisës. E kanë pru këtë vendim me konsultë apo pa konsultë faktorit ndërkombëtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, apo jo është pastaj pra punë tyre. Unë sa kam qenë kryeministër, çdo javë kemi pas konsulta me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
edhe do të thotë është rregull që ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës kontakton edhe me presidentin, kryeministrin çdo javë, dhe ne çdo javë një orë e gjysmë apo 2 orë kemi diskutuar për çështjet aktuale edhe për proceset për cilat Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë të interesuar që t'i çojmë përpara. Do të thotë s'ka qenë asnjë problem që edhe kjo çështje diskutohet edhe trajtohet me Ju keni kontakt edhe me ambasadorët, edhe me ambasadorin amerikan dhe keni vizita. A u përmend këtë çështje? A kanë bisedu qeveria aktuale? A kanë trajtu këtë çështjen e taksës më herët me diplomatë huaj? A ju kanë thënë ndonjë gjë? Ne nuk e kemi biseduar këtë çështje me përfaqësues të SBA-s. Ndonse publikisht po thonë që ka qenë një konsultuar. Kam pasur me ambasadorin Kosnet takime, kam pasur edhe me ambasadorin Delavi takime derisa nuk e ka lënë detyrën. Mirë po deklaratat e tyre kanë qenë që do të thotë nuk ka pas konsultime. Tani me qenë se është fjala për një partner strategjik të Kosovës, edhe për një shtet i cili në mënyrë drejt për drejt e ka ndihmuar pavarësinë e Kosovës, i ka ndihmuar edhe njohjet e Kosovës, sepse ne do të kishim pas 116 shtete që kanë njohur Kosovën pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të thotë ministria më e fortë e jashtme e Kosovës kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata kanë punuar për ne, ata kanë kryer punë për ne. Unë di por kemi shkuar në Washington, ose kemi shkuar në New York, ose kemi shkuar në sesionin e Kombeve të Bashkuara, sesionin vjeshtor. Do të thotë ata interesu për punën tonë, kanë ditë punën tonë më mirë se sa që i dim ne këtu në Kosovë, dhe kanë ditë çdo shtet me emër me emër, do të thotë çfarë disponimi ka për Kosovën edhe çfarë duhet më bë me atë shtet, në mënyrë që ata me përkrah Kosovën, do të thotë i kanë ditë punë tona, sa i përket marrëdhënieve të jashtme, më mirë se sa që ne edhe kanë pas përkushtimin më të madh, mos të më të madh sepse ne kemi pas përkushtim, po s'kemi pas forcën, ata edhe kanë pas forcën, edhe kanë përkushtimin, kështu që në këtë aspekt ne do të jemi të kujdesshëm, do të thotë si ta i kalojmë këtë çështje, si ta i kalojë kjo qeveri këtë çështje. Zoti Mustafa, t'ju pyes, është pyetje hipotetike por direkte, por ja u bëj për shkak se veçoheni për një gjykim të ftohtë dhe do ju pyesja, po t'ishit ju kryeministër dhe do të kishit të vendosur këtë taksën, pas ti presioni amerikan, çfarë do bëni? Do të heqni taksën, do të kërkoni diçka në këmbim për heqjen e taksës, sepse shumë kush po e lidh këtë taksën edhe me çështje që na vijnë pastaj. Tani, themi po ti shoh kryeministër, në vërtet. Në rrethanat e sa'at janë, po ta zëm nuk është Ramush Haradina dhe të ishte Isa Mustafa. Po në radhë parë nuk do të kisha vendosur për taksën, themi pa një konsultim me një vend që jemi konsultuar gjithmonë. Për gjitha çështjet jemi konsultuar dhe ja vlen të konsultohemi për gjitha çështjet sepse themi ata i njohin themi çdo gurit themelit të këtij shteti si është vu, edhe çfarë duhet vetë edhe më tutje. Dhe po të isha unë do të ulesha me ta dhe do të bisedojshë se si me ka përcy këtë situatë. Nuk do t'i thojsha jo, mirë po do të me gjetë zgjidhje që taksat mos hiqet, vetëm si refleksion i presionit që po i bëhet Kosovës, por do të reciprokisht të bëhet të presion edhe Serbisë, që Serbia të heqë dorë nga fushata e dytë që po bën për tërheqjen e njohjes për Kosovën. Që Serbia të heqë dorë, në vërtet implementoj marrëveshjen për energji, sepse është një marrëveshje që ata 2 herë kanë nënshkruar, edhe një investim për 80 milion euro që na ka mbet neve dhe Shqipërisë për transmisionin e energjisë elektrike, i cili nuk po hyn në funksion për shkak se kërkush s'ka bën vrejtje kur Serbin, pse ata marrëveshjen e nënshkruar nuk po implementojnë. Që Serbia të heqë dorë nga pengimi qarkullimit të lirë të mallrave dhe të njerëzve në territorin e Serbisë, edhe të implementoj gjitha marrëveshjet që i kemi nënshkruar me ta, do të thotë që ata të zotohen para komunitetit ndërkombëtar se do t'i bëjnë këtu, edhe pastaj përmes këtij zotimi, themi edhe ne të shohim se si të veprojmë me tarifën, që ajo mos të hiqet, po ajo të suspendohet për një periudhë të caktuar kohore, në mënyrë që nëse Serbia nuk i implementon pastaj zotimet e veta, tarifat të kthehet aty ku ka qenë, por e tash. Themi, a na siguron tarifa prej rreziqeve të cilat po pritën të ardhmen, është çështje tjetër, sepse tarifa nuk është destinuar, kur është vu nuk është destinuar që ta pengoj dialogun. Mirë, po ne do të jemi bashkë gjithë sa i përket kësaj,
që ne mos lejojmë që të bisedohet për territorin e Kosovës, mos lejojmë të diskutohet për ndryshimin e kufive dhe për korrigjimin e kufive, ose për delimitim, ose për demarkacion, sepse nuk ka demarkacion pa shënimin e vijës kufitare. Kur të bëhet shënimi i vijës kufitare, do të që komisionet e 2 shteteve të punojnë në shënimin e vijës kufitare, do të s'mund të hyjmë që ne t'ja vëmë kulmin shtëpisë pa e vu themelin, sepse në këtë rast po i ndrojmë tezat dhe me proporcionet logjike. Prandaj unë mendoj se në këtë aspekt ne duhet të jemi bashkë të gjithsej për këtë kësaj. Qofse presidenti ka thonë ose është angazhuar për një zgjidhje për cilën ai ka menduar se duhet bëhet, dhe ne kundërshtojmë atë zgjidhje, atëherë ne dëshirojmë që të kemi sa më shumë alat, që ta kundërshtojmë atë, por ta bëjmë një zgjidhje e cila kishte me funksionu për njohjen reciproke në mes Kosovës edhe Serbisë, që ne ta kapërcejmë këtë problem. Du ju bëj edhe 2 pyetje ndoshta rreth këtyre skenareve dhe opsioneve zimit qeverisë për të dalë pastaj në pjesën e dytë pak më shumë të fokusuar në dialogun dhe në qëndrimet e LDK-së dhe në rreziqet që vjen Kosova. Ju pyeta gjatë rrugës se pse po friksohet PDK të jap votat për mocionin, pra të rrëzoj qeverinë ndonse ka mos pajtim me kryeministrin Haradinaj. Dhe tash do ju pyes, dhe e tham gjithë, LDK dele para në sondazhe, PDK diku e dyta, diku e treta, po ka fare pak rëndësi i dyti apo i treti, sepse i pari ndërton qeverinë. A ka ju keni një afërsi me vendvendosjen, por nuk është që nuk keni raporte edhe me gjithë lider tjerë përpos me zotin Veseli, për të se do ju pyesja pas, do duhet ju pyesja pse pastaj. Por tash do ju pyes, a ka PDK frikë të shkojnë në zgjedhje sepse friksohet që skenari i ardhshëm i qeverisjes do të jetë pa të? A synon LDK që nëse dele para të lënë PDK-n jashtë qeverisjes së ardhshme? Po unë jam i bindun, edhe jo vetëm unë, po dhe LDK-ja që zgjidhja më mirë për Kosovën, është që PDK-ja në të ardhmen të shkojnë në opozitë. Edhe unë mendoj se i shërben edhe PDK-s opozita, dhe i shërben Kosovës një qeverisje pa PDK. Për arsye se ka shumë çështje të cilat do të zgjidhen të ardhmen. Unë konsideroj se shteti është kap keq, institucionet e shtetit, dhe këto institucione nuk mund të shkapen me një qeverisje me PDK në të ardhmen. Ata kanë qeverisë mjaftshëm, kanë qeverisë. Me këtë do qeverisni zoti Mustafa. Në qoftë se do të përjashtojnë PDK-n dhe do të kishim zgjedhje, a keni sot të preferuar për qeverisje si LDK? Tash drejt është themi pak vështirë që themi të kënaqemi kështu me gjitha preferencat ose me gjitha kriteret që edhe ne si LDK mund t'i mendojmë ose mund t'i parashtrojmë. Sepse te çdo subjekt politik mund të gjejmë tmeta, mund të gjejmë neta edhe te LDK-ja, edhe te vetvetja, sepse edhe ne jemi do të thotë ideale edhe pa tmeta, mirë po i gjejmë edhe te këtia. Diku gjejmë tmeta te programi politik. Diku gjejmë tmeta tek themi qeverisja ekzistuese tanishme ose qeverisja e kaluar. Mirë po neve vetë kushtetuta në ka prunë në atë situatë që asnjë subjekt politik, pa marrë parasysh sa mund të merë vota dhe deputet, nuk arrin me i pas 61 deputet vetë, njërë që me qeveris vetë këtë vend pa një koalicion, dhe ne jemi detyruar me bon koalicion. Dhe në këtë detyrim ne pastaj do të orientohemi të partnerët me të cilët mund ta qeverisin vendin mirë. Që janë potencialisht? Themi që janë partnerët me të cilët mund ta zhvillojmë ekonomikisht këtë vend, që ta shkapim vendin nga korrupsioni, nga krimi, edhe nga kapja e shtetit, edhe që të mund të hapim rrugën e integrimit kush janë me emra zotë evropian. Po tash me emra si parti sepse nuk janë 100 parti po, Kosovë. Nuk janë. Supozoj që e parashini vetëvendosjen, po a vetëm nëse vetëm vetëvendosjen edhe për vetëvendosjen nëse kemi një vendim, themi të eksplicit ose të prerë LDK-s që do të shkojmë me vetëvendosjen, sepse edhe me ta do të bisedojmë se sa mund të pajtohemi për disa çështje apo sa jo. Atë që po bëjmë tani me vetëvendosjen është opozita. Edhe ne në bërit opozitë do të kemi gjetë gjuhët përbashkët edhe korektësi në mes LDK-s dhe vetëvendosjes, mirë, po ne nuk kemi ullë kur të sqarojmë çështjet e qeverisjes përbashkët në të ardhmen. Nuk di se ka
themi, edhe i tharë dhe kundërshtarë, dhe brenda LDK-së dhe brenda vetëvendosjes për një qeverisje në të ardhmen, sepse ka tillë që e parapëlqejnë një qeverisje tillë, ka tillë që nuk e parapëlqejnë, themi edhe tek na, edhe te ata mirë, po themi duhet edhe me vetëvendosje, edhe me subjekte të tjera, këto që janë, themi në kuvent, të ulemi, të gjejmë një gjuhë të përbashkët, themi se si mund të kapërcejmë dallimet tona, edhe si mund të bëhemi bashkë, themi për një program të mirë qeverisës, i cili do të bënte mirë Kosovës edhe integrimeve të saj euroatlantike në të ardhmen. Pyetje direkte, zoti Mustafa. Në kohën kur do të kemi një marrëveshje me Serbinë, në kohën kur e kemi në funksion gjykatën speciale dhe cila ka nisë intervistimet e para me gjasa dhe akuza do të nisë shpejt. Në rast të zgjedhjeve, do të ishte e gatshme LDK që të krijojë një qeveri që do ta lënte anash ta zëm PDK-n po dhe krejt krahun e luftës. Tash unë mendoj se apo do bënte një mix ndoshta. Unë mendoj se zgjidhja më mirë është një mix. Sepse edhe për dialogun, unë kam thonë dhe publikisht, edhe për dialogun do të thotë zgjidhja nuk është zgjidhje mirë, as me LDK-ja, themi si partia e cila nifet do të thotë rezistencës paqësore në kohën e presidentit Rugova, as metet subjektet politike të cilat kanë lind nga UÇK-ja dhe që tani janë transformuar në parti, themi parti politike parlamentare. Do të duhet mirë, po edhe këtë mix duhet me pasë si të ndërtohet. Por në gjithë këte, do të thotë nuk do ta parapëlqeja një koalicion tashëm me PDK-n. Me tjerët, themi mund të ulim edhe të bisedojmë. Do të pyesja kështu, PDK disa herë ka kohëve të fundit po të çon sinjale se nëse nuk ka rrinë një marrëveshje me kryeministin Haradinaj, nuk do ta rrëzojë atë, po do të tërhiqen nga qeveria. Kjo jo domosdoshmërisht do të nënkuptonte rënien e qeverisë, por do të nënkuptonte një mundësi të kryeministrit që të zgjerojë qeverinë e tij. Dhe ka një frikë, ka një breng të PDK, po dhe ka një perceptim të opinioni publik se do mund të kishim në këtë formë një ringjallje të asaj dikur që ishte vlan. A do të ishte LDK gatshme që t'i bashkangjitje qeverisjes Haradinaj në një skenar të tillë? Në skenar të tillë, unë mendoj se çdo skenari i tillë ose skenari, themi, i daljes dikujt nga ky koalicion do të çojë në zgjedhje të reja. Dhe unë mendoj se ajo pastron situatën. Çdo themi manipulim tjetër politik nuk do t'i shërbente demokracisë këtij vendi. Prandaj LDK nuk është e gatshme të futet në konstruksione të tilla, themi qeverisë ose të qeverisë. Duhet të jemi të gatshëm të shkojmë në zgjedhje edhe përmes zgjedhjeve ne të sqarohemi. Kur shkojmë në zgjedhje, pastaj përmes zgjedhjeve në një formë i pastrojmë edhe hipotekat e shkaluarës. Zoti Mustafa, faleminderit për pjesën e parë. Do vazhdojmë në pjesën e dytë me dialogun pas një bloku të shkurtër të marketingut. Performanca dhe efikasiteti ynë më i lartë, sepse ka shumë rëndësi me çka e mbush ndjenjen. Shell V-Power. Njoftim. Konsumator të nderuar, nga data 14 shkurt në adresar 377 duhet të zëvendësohet me 383. Kujdes, thirrjet e drejtuara me +377 nuk do të jenë më të mundura. Andaj luten konsumatorët që të ndërrojnë mënyrën se si e formojnë numrin kur duan të komunikojnë nëpërmjet operatorit Vala. Zoti Mustafa, presidenti tha që duket se i ka vendosur vijat e tij, vijat e kuqe në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, në atë të marrëveshjes përfundimtare. Në deklarimin e tij të fundëm tha se harta e Kosovës sipas tij është Trepça, Mitrovica, si dhe Ujmani, por kjo nuk është harta aktuale e Kosovës. Unë mendoj se kufit që i përcakton presidenti i vendit, zoti Thaçi, janë kufit gabuar.
Dhe unë vlerësoj se ne do ta bëjmë gabimin më të madh në Kosovë, nëse e hapim çështjen e kufive dhe çështjen e territorit të Kosovës. Gjitha ish-republikat e Jugosllavisë janë themeluar si shtete në kufit që i kanë pas në territorin e ish-Jugosllavisë dhe ne po ashtu jemi themeluar si shtet në kufit që krahina e Kosovës i ka pas në ish-Jugosllavi. Jemi themeluar në bazë të pakos Satisarit, në bazë të aneksit veçantë të asaj pakoje, e cila flet edhe për kufit dhe cila thotë se kufit e Kosovës janë kufit cilat i ka trashëguar Kosova me 31 dhjetor të vitit 1988. Dhe ata kufi pastaj janë bartë edhe në deklaratën e shpalljes pavarësisë. Dhe deklarata e shpalljes pavarësisë në një pikë të veçantë thotë se cilët janë kufit e Kosovës sipas aneksit të pakos Satisarit. Dhe nëse ne tani hapim çështjen e kufive, ne hapim edhe çështjen e deklaratës pavarësisë. Do thotë me të cilën ne kemi shpallë pavarësinë. Pra po e hapim shtetësinë e Kosovës. Hapim shtetësinë e Kosovës. Dhe në asnjë rast askush në këtë vend nuk guxon të jap vetit drejt që të hap shtetësinë e Kosovës, sepse unë jam shumë i bindur duke njohur logjikën e Serbisë. Se po guxon ta bëj këtë zoti Thaçi. Zoti Thaçi ndoshta ka hyrë ndonjë aranzhman, ndonjë pazar, themi me Mogherinën dhe me presidentin e Serbisë, me Aleksandar Vučićin, por një gjë të tillë unë mendoj se është totalisht e papërgjeshme dhe është e papranueshme. Për LDK-n është e papranueshme. Unë mendoj se duhet të jetë e papranueshme edhe për çdo qytetar të Republikës Kosovës, sepse unë jam shumë i bindur. Nëse ne hapim çështjen e kufive, ne hapim çështjen e statusit, e hapim çështjen e shtetësisë Kosovës dhe këtë çështje s'mund ta mbyllim. Serbia komunalon, do thotë në gjendje të fluide, do thotë ku ne kemi heq dorën nga deklarata e pavarësisë tek kufite e vendit, atë s'mund ta mbyllim, ne s'mund ta detyrojmë Amerikën edhe ne të themi shko bombardoje edhe njerë Serbinë, sepse Serbia na tradhtoi gjatë procesit dialogut, na shtyni me heq dorë prej shtetësisë tonë, s'mundemi as Bashkimin Evropian, sepse aty kemi 28 politika të jashtme, do të nuk kemi një politikë të jashtme që ta detyrojmë edhe të themi hajde me implementu marrëveshjen, sepse ju na keni thënë që ne tash duhet bëjmë ndryshimin e kufive dhe s'mundem as zonin Mogherini, sepse e përfundon mandatin maj të këtij viti dhe është absurde që ne tentojmë që me ta bëjmë një marrëveshje, to ditë se Komisioni Evropian e përfundon mandatin e vet në maj të këtij viti. Do thotë ne duhet të jemi të garantuar fuqishëm për marrëveshjen që e bëjmë, por në asnjë rast ne zguxojmë të mendojmë që ne duhet të bëjmë ndryshim të kufive, që ne duhet bëjmë korrigjim të kufive, sepse korrigjim s'ka as lehtë as stronë, korrigjimi është korrigjim. S'mund me thonë kemi korrigjim të lehtë kufive, na po mojmë Mitrovicën e Veriut edhe Ujmonën po mbajmë në një forme, po japim edhe 900 km ose 980 km katror për japim Serbisë, e ne pastaj po marrim luginë e Preshevës, kur e dim se edhe në luginë Preshevës me Dvegja, do të është një komunë e cila mbi 90% ka Serb, edhe ka shumë pak shqiptar, se Bujanovci, themi prej 20.000 banorëve i ka, mbi 10.000 banorë janë Serb, një 5.000 banorë janë Rom, e tjerë do të përmi gjysma, pra bjen se janë tjerë nuk janë shqiptar, edhe themi e kemi Preshevën, e kemi disa fshatra, edhe me të nuk pojmë një zgjidhje. Edhe ne kemi pasur edhe një deklaratë Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, njerëzve të akademisë, që kanë thonë se ne do të përmes kësaj bëjmë një gabim të madh, sepse ne e zhbëjmë tërsinë e luginës Preshevës. Ashtu siç është zhbër tërsia Sanxhakut, themi me ndarjen e malit Zit Serbisë, dhe do të mos s'kemi Sanxhak, nuk do të kemi as luginë Preshevës. Ne do ta përkrahim luginën, do të përkrahim shqiptarët atje, do të kërkojmë reciprocitet drejt atyre karshi drejtave që kanë Serbët këtu, por në asnjë rast që ne ta mashtrojmë vetveten edhe shqiptarët luginë e Preshevës, edhe opinionin se ne po ju bëjmë zgjidhje atyre, sepse ne nuk bëjmë zgjidhje të mirë për luginë e Preshevës, nëse bëjmë zgjidhje të keqe për Kosovën. Zoti Mustafa, tash po më duhet me shpalu dhe me i diskutu gjërat të cilat zyrtarisht nuk i kemi pa, po nga ajo që i kemi dëgju dhe çfarë po flitet për një projekt i cili do të nënkuptonte shkëmbime territoreve,
por i cili po ashtu nuk do të nënkuptonte njohjen e Kosovës nga Serbia, i cili nuk do të nënkuptonte as antarësimin e Kosovës në OKB, por shkuarjen e Kosovës në këto mekanizma përmes një konfederate me Serbinë. Nëse ne do shkonin drejt një hapi të tillë, a do e mbysnin vetë shtetin e Kosovës? Tash kë konfederate ju thatë me Serbinë, vërtet është me Shqipërinë, me Shqipërinë, po. Me Shqipërinë po të kuptova. Por ne në qoftë se hymë në dialog me korrigjim të kufive, me ndryshim të territorit, do të ne praktikisht të sakatosim këtë vend, edhe ne paguajmë një çmim të madh të shtetit. Do të thotë është problem sa do të kemi shtet Kosovës apo nuk do të kemi. Ajo për cilën ne do të luftojmë negociata me Serbinë, është që Serbia ta njohë shtetin e Kosovës. Edhe që marrëveshja me Serbinë të jetë marrëveshje për njohjen reciproke, dhe që dialogu me Serbinë të zhvillohet si dialog ashtu si ne kemi definuar në LDK, shtet më shtet, jo si dialog mes Prishtinës dhe Beogradit. Sepse me këte edhe Bashkimi Evropian neve na ka deformuar në një formë shtetësinë, duke mos e njohur Kosovën si shtet. Edhe në vend që thuhet se dialogu po zhvillohet mes Serbisë dhe Kosovës, është thonë që dialogu po zhvillohet, thuhet që ne kemi problem mes dy kryeqyteteve, kryeshtetit të Kosovës dhe të Serbisë, ajo problem mes dy vendeve, do të thotë problemet pas zgjidhura që kanë beta akoma për arsye se Serbia akoma po dëshiron të ushtrojë ndikim në disa pjesë të territorit të Republikës Kosovës. Ne do ta zgjidhim problemin tonë, ne do të bëhemi shtet. Çka do të bëjmë ne pastaj kur të bëhemi shtet? A do të bashkohemi me Shqipërinë? A do të bashkohemi apo jo? Është çështje që duhet institucionet e Republikës Kosovës si shtet të vendosin, por nëse ne e paguajmë çmimin e shtetësisë tonë për një ide që ne do të bëhemi pjesë e konfederatës me Shqipërinë, e do të ishte gabime madh. Është gabim edhe atyre në Shqipëri që mund ta kenë paramenduar këtë që Edi Rama është qëndron afër kësaj ideje. Po tash Edi Rama nuk është deklaruar akoma publikisht për të, është mirë që ai deklarohet sepse është paragjykuese tash unë të them se është e tij apo nuk është, mirë po unë mendoj se është e domshme për Kosovën që ne përmes dhënies territorit ton ta blejmë një konfederat me Shqipërinë, sepse s'mund ta shesim ne shtetësinë e Kosovës për një konfederat me Shqipërinë. Çështja e bashkimit me Shqipërinë është çështje të cilën ne duhet ta mendojmë për jemi shtet sovran i pavarur në këta kufi, dhe edhe është çështje e cila duhet ta bëjë edhe shteti shqiptar dhe qytetarët e Shqipërisë në të ardhmen, por asesi që dialogun që zhvillojmë tani me Serbinë, ta bëjmë që Serbia të na lënë gjysmë të rrugës, që mos ta njohë pavarësinë e Kosovës, që të na merr një pjesë territorit të Republikës Kosovës, që ta degradoj shtetin e Kosovës për një konfederat të ardhshme me Shqipërinë, sepse edhe mënyra të shprehurit, mënyra të artikulimit, themi edhe të vuçiqit, edhe daqiqit, është e tillë që ata tani nuk thonë se ne po i zgjidhim problemet ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, po thonë problemet mes serbëve dhe shqiptarëve dhe ta bëjmë ndarjen mes serbëve dhe shqiptarëve. Themi këtë tezë ne nuk do ta pranojmë. Ne do ta pranojmë vetëm realitetin që ne do të bëjmë zgjidhje ndërmjet dy shteteve, shtetit tonë dhe shtetit tyre. Kur të bëhemi ne shtet, ne jemi ata që vendosim se çfarë do të bëjmë me vetveten. A jemi të gatshëm ta udhëheqim këtë shtet, ta drejtojmë, edhe që me Shqipërinë ne të bashkohemi në Bashkimin Evropian, që kemi thonë gjithmonë, apo çfarë do të jetë zgjidhja për jo të orientohemi në një zgjidhje e cila e sakatos këtë vend. Është edhe pjesa e zoti Mustafa, dhe kjo lidhet edhe me këtë asociacionin e komunave serbe. Ju e keni nënshkruar marrëveshjen e asociacionit komunave serbe, e cila ishte negociuar më herët me një draft dokument nga qeveria e Thaçit. Por tash zoti Thaçi po thotë se asociacioni të cilin e keni nënshkruar Bruksel është autonomia serbe dhe se ai refuzon këtë gjë. A ka rrezik Kosova që nga ky dialog ndoshta të shpëtoj veriun, por të humb, ta themi kështu, integritetin e brendshëm të vendit? A është ky asociacioni çmimit që do ta pagunte LDK-ja? Po tani vetëm të sqaroj këtë çështje, do të thotë në marrëveshjen e parë,
ratifikuar me ligj në Kuvendin e Republikës Kosovës në vitin 2013. Në pikat e parë të marrëveshjes, duket janë 5 pika, do të parashihet themelimi i asociacionit. Dhe themelimi i asociacionit do të është sankcionuar me marrëveshjen e parë, edhe me ligjin, të cilin e ka nënshkruar zoti Thaçi në Bruksel, edhe me ligjin për ratifikimin e saj, që është ligj që është votuar me diku 84 vota, me 2/3 e deputetëve. Ajo që unë kam nënshkruar në kuvend ka qenë marrëveshja për kriteret, për themelimin e asociacionit, jo për themelim, po për kriteret, sepse asociacioni është themeluar me marrëveshjen e parë. Dhe në ato kritere, gjykata kushtetuese ka thënë se do të disa prej atyre kritereve nuk është në frymën të kushtetutës, dhe ato duhet të kthehet edhe të jenë në frymën e kushtetutës. Gjykata nuk ka, në asnjë rast themi nuk ka konstatuar se marrëveshja është në kundërshtim me kushtetutën, sepse dhe s'mund të jetë një marrëveshje politike në kundërshtim, e nuk ka qenë akt juridik. As statut, as ligj, do të thotë që të jenë në kundërshtim, por ka qenë marrëveshje, por ka thonë se për të themeluar, do të thotë duhet që ajo të jetë në frymën e kushtetutës. Gjëja do të thotë më e vlefshme që ne kemi arrit me ato kritere, është se në kritere kemi thonë që për themelimin e asociacion, për statutin do të vendosë gjykata kushtetuese. Dhe statutin nuk do të hynë fuqi asociacionit, pedhon mendimin gjykata kushtetuese. Ato ka nënshkruar dhe Vučići. Do të thotë me marrëveshje Vučići ka pranuar fuqinë e gjykatës kushtetuese. Është marrëveshja e Brukselit kjo autonomia speciale për serbë, sikur se po e interpreton zoti Thaçi? Asnjë autonomi s'është në to, asnjë kompetencë ekzekutive s'është në atë marrëveshje, asnjë pushteti i tretë s'është në atë marrëveshje. Unë e pa nënshkruar marrëveshjen, kam kërkuar letër prej zyrës Bashkimit Evropian dhe kam letrën sot, me të cilën ata konstatojnë se asociacioni nuk do të ketë kompetencë ekzekutive dhe nuk do të jetë pushteti i tretë. Prandaj do të thotë me këto garanca ne kemi nënshkruar marrëveshjen. Dhe në asnjë rast kërkuar marrëveshjen nuk ka kompetenca, sepse kam dëgjuar edhe presidenten që tash LDK dhe kryetari LDK-së e ka themeluar asociacion, që është e pavërtetë, edhe themi njerëzit që kanë punuar me të, në këtë rast ministrin e drejtësisë, që tash LDK dhe unë u kompruar Republika Srpskën, që po ashtu është do të thotë shumë e pasaktë dhe është e keqe, sepse ata njerëz ka qenë me mua. Zoti Thaçi ka qenë me mua në tavolinë, ulën kur e kam nënshkruar. Zoti Thaçi asnjë minutë nuk ka qenë jashtë bisedave që ne kemi zhvilluar për kriteret për asociacion. Sepse unë kam qenë me te dhe ka qenë Vučići me Dačić. Do të në këtë përbërje ne kemi zhvilluar krejt biseden për kriteret për asociacionin, për andis mund të thotë kërkush që themi është bërë sepse po të ishte ashtu, zoti Thaçi atje kishte me bon vrejtje, mos e unë kam... Thuhet madje që ka insistuar në shkuat sa më shpejt. Po tash, ne vërtet... Nëse doni të na tregoni, e dini këtë. Po tash, ne kemi biseduar bashkarisht edhe asnjë shkronjë të atij dokumenti, unë nuk e kam pranuar, po konsultu me Thaçin, edhe pa konsultu me ekipën tjetër e cila ka qenë me ne, edhe pa u bindë se çdo gjë do të thotë aty është në harmoni, do të thotë me kushtetutë. Ajo që do të thotë ka mbetë pa qartë, ka mbetë pa qartë edhe me këtë vendimin e gjykatës kushtetuese, është që çfarë statusi ka asociacion. Sepse as kjo nuk e ka thonë. Kjo ka thonë që asociacioni e ka statusin e njëjtë sikur ti asociacioni tjetër. Çfarë duhet ta ketë? Mirë, po do të thotë në marrëveshjen e parë, e cila është nënshkruar nga zoti Thaçi në Bruksel, shkruan se do të thotë komunat me shumicë serbe përmes asociacionit do të kenë, si të them këtu, vështrim, full overview. Shkruhet në anglisht, do të thotë vështrim ose pamje të plot në fushën e arsimit, në fushën e shëndetësisë dhe në fushën e zhvillimit ekonomik lokal. Ky asociacioni që kemi na, kërkon nuk shkruan që do të thotë komunat që janë aty kanë kështu pamje ose një farë kontrollet plot mbi te, edhe këtë as gjykata kushtetuese nuk e ka zgjidhur, sepse edhe ashtu kemi me të obliguar që një asociacion i cili mban do të thotë atë asociacion sipas ligjit që ka ratifikuar, me u siguru që Serb do të kenë themi një pamje të plot mbi këto tre fusha që janë të... A do të ishte kjo një autonomi substanciale? Ja, kjo pamje e plot. S'është fort. Mund mendoj jo, sepse ata mund të kenë themi në aspektin e koordinimit, në aspektin e këmbimit të mendimeve, në aspektin e bashkëpunimit,
por jo që asociacione me marrë kompetencat e komunave, ose asociacione me marrë kompetencat ministrive. Sepse në qoftë se bëhet pushtet e treta, i merr kompetencat ministrive, në qoftë se bëhet pushtet ekzekutive, i merr kompetencat e komunave, as një në as tjetër, në as një rast ne s'ja kemi leju me këtë marrëveshje, sepse komuna kryen punën e vet, ministrit i bojnë vetot, këta mund tulen, ti koordinojnë, ti shkëmbejnë mendime, ti det, ashtu siç bojnë edhe asociacionet vende tjera, se çfarë do të ishte më mirë për ato komuna, dhe unë mendoj se ajo s'do ta pengoj asken. Zoti Mustafa, jemi në fund të kohës dhe pyetja e fundit do të bëhet për partinë. Ju kanë aplauduar dhe ju kanë lëvduar aktin kur propozuat ka Abdullah Hotin si kandidat për kryeministër. Një tërheqje taktike, një shembull i rrallë. Pritet që kur të ktheheni nga shërimi do të nisni një proces të zgjedhjes së kryetarit të LDK-s brenda, se të tërheqjes. Pse nuk e bët këtë tërheqje? A u friguat se LDK-ja mund të hyjë në polarizime të brendshme të rrezikshme? Kjo është pyetja e parë dhe nisë gjysmë pyetje. A do shkojë LDK si vjet në garën e brendshme që përfshin zgjedhjen e kryetarit dhe kryesisë? Po tani kur jam vërtet jo vetëm kur jam kthy, po edhe në sa kam qenë në rehabilitim në Gjermani, po kam biseduar atje sepse kanë qenë vizitë nën kryetarët e LDK-s, ka qenë edhe zoti Hote me ta, dhe atje kemi biseduar që është se si themi të krijojmë kushte që të funksionojë LDK-ja edhe pa prezencën time. Edhe mos e kthy kom thirrë, dhe anëtarët e kryesisë edhe nën kryetarët kam thonë që do cilat do të jetë zgjidhja më e mirë. Unë kam qenë i hapur për çdo zgjidhje dhe do të thotë mendimi i tyre ka qenë që ne duhet të vazhdojmë kështu, që unë do të vazhdoj si kryetari i LDK-s, do të ngryt LDK-s, që konsultimet mund të i bëjmë, themi sot mundemi jashtë ose brenda, mirë po themi me insistimin e tyre kemi vazhduar në këtë. Do të ketë zgjedhje të brendshme si vjet LDK që përfshin edhe kryesinë do të kemi, do të zgjedhje të brendshme do të kemi, unë mendoj se zgjedhjet brenda një muaji apo një muaj e gjysmë do të fillojmë LDK, ne në fund vitit të kaluar kemi aprovuar seriozisht platformën për kandidat. Unë po ju them që në vërtetë edhe kam thonë publikisht që për kandidat nuk do të flasim derisa mos ta kryjmë procesin e zgjedhjeve në nivel të 9 degëve. Pra nuk e përjashtoni, nuk e keni hedhur veten jashtë garës. Tash unë jam shumë interesuar që ne të gjejmë një zgjidhje në LDK e cila ka me majt unitetin e LDK-s, e cila ka me majt vinë e LDK-s, themi atë vidë rrugovianet e LDK-s, edhe cila ka me rritë LDK-n. Themi unë vetë fakti që në zgjedhjet e kaluara vetë jam tërhequr dhe kam thonë pëlqoj hapësinë për të tjerë, do të kam lëshuar hapësinë që ne të krijojmë themi një frymë që çdo njeri të krijojmë hapësinë. Unë jam për atë që ne maksimalisht të krijojmë këtë hapësinë brenda LDK-s, mirë po ne do ta bëjmë me marrëveshje të brendshme, do të thotë ashtu siç. A ka Isa Mustafa favorit për kryetarët e LDK-s nëse nuk e sheh veten? Një pjesë e mirë e LDK-s frikohet dhe pret thotë, me siguri zoti Mustafa do të ketë një favorit në fund, një joker që do ta nxjerrë nga dora, nëse nuk hy vet. Them drejtën bashkë kisha dashur që unë themi të përcaktohem për një favorit, sepse do të thotë njëri gjithmonë diken e ka më të afër dikë, jo se diken do më shumë, diken më pak, mirë po unë mund t'ju them se jam shumë i kënaqur me bashkëpunimin që kam pas me njerëz që kam pas afër, i vlerësoj shumë, edhe besoj shumë në ta, prandaj nuk do dëshiroj kur që të bëj dallimin në mes tyre, ne do të ulemi bashkërisht, është fati që kemi komunikim shumë të mirë. Edhe me do që s'kemi pas komunikim, në vërtet përpara kemi pas. A i keni drejtun komunikimet, po sa që me ata që s'keni pas komunikim shumë të mirë. Me ata 12 deputeta, po sa ishin që nuk i votuan si kryeministër, shkaku i LDK-s. Na bëshin 6, është 12, mirë po i kemi asaj, mundu maksimalisht me i ka përcyje dhe themi do t'i ka përcem, sepse ne do të kemi parasysh që në një shtet tillë demokratik, në fillet e demokracisë, s'mund të presim gjithmonë perfekcion ose përsosshmëri, por duhet që çdo njeri prej vetë shkoj ka pak më, unë edhe pashtu jam pak më i vjetër, duhet të jem më i kujdesshëm, më shumë të shoj sepse njerëzit e ri janë më të vrullshëm, ndoshta kanë edhe më shumë drejtë, shohin gjëra të ndryshe, prandaj jam për atë që ne të bashkëpunojmë, unë jam shumë i kënaqur me atë që kemi tani. Zoti Mustafa, faleminderit shumë për Faleminderit shumë, faleminderit, suksese gjithë.